Adrianet vion të sill në fokus situatën e aplikimit për pasaport në qytetin e Durrësit. Ambientet e zyrës së aplikimit janë të mbushura me njerëz të cilët kanë ditë që presin në rrallë. Ata vinë që në orët e para të mëngjesit dhe largohen vonë në darkë, por përsëri nuk arrin të mbarojnë punë. Fluksi i emigrantëve dhe rritja e popullsisë ka shtuar ndjeshëm kërkesën për pajisje me këto dokumente. Ata janë të detyruar të presin në rrallë të gjatë, pa mbaruar punë në kohë. E gjithë kjo kërkesë përballet me një zyrë të vetme shërbimi. Kjo i detyron qytetarët të presin me ditë, edhe pse shprehen se të gjithë kanë paguar kuponin për 180.000 lekësh të vjetra për të marrë dokumentet për 3 ditë, por pritja e gjatë për të aplikuar e bën të kotë pagesën e këtij kuponi për ta. Pritja në këto sportele bëhet tepër e vështirë edhe për shkak të temperaturave të larta, veçanërisht për nënat dhe fëmijët e vegjël. Fjalët janë të tepërta, pasi reagimi i revoltuar i qytetarëve e tregon mjaft mirë realitetin e hidhur. Deri par ditë. Deri. Sot edhe par ditë janë 3 ditë. Pasaporta paguhet 180 euro për me marr 3 ditë. Ne kemi 3 ditë të pritim piacale. Pa i sportel vetëm, janë 700 persona që presin. Ska në rrugë zi dhe ma të shkath, paguim edhe 300 euro, 400 euro, 500 euro të mërën për shëmbor dhe t'ikim, se s'du në t'humim vendet të punës. 3 ditë. Probleme këtu është rrëmuj që s'merët vesh, t'i parit dyti, këtu kush është kush hudhë lekë, këllër. Për fëmijët? Po, të shpejtu, të që në të me lekë për... Të gjithë për shpejtu me... Gjithë, shifë, të shifë për mëna që rrumë... Lekë për 3 ditë, kemi nga 4-5 ditë që rrimë tu. Kapi një sportel më të e për të në animojnë. E sportelve të e gjithë bashkisë, që është kjo? O, shumë e egzagjeru me kjo, i diçka atilë që nuk më rrinë asë njoni me arritë këtë punë. Ne vim nga kruja, e ditë e katë që visot, i shire 80.000 lek i kam pakujt për 3.000, kam pakujt 570.000 gjithë që dojnë kartat e identitetit. 570.000 lek, a vash për arti se nuk vim vetë me pakujt lek për popullin tonë, për shtetin tonë. Hapni ma shumë sportile, nuk kërkëm asë i gjohë. Nga ditë a hanë dhe i sotë. Nga ditë anë kam e pliku ditë në hanë, kam marru punë tjetë se nuk i kishë pru policia letrat, kam shkur që i kam marë, i kam pru, prapë nuk marën punë. Paguim ne këtu vra njëri me tjetërin. Ne dumë hapë një sportele sa më shumë. Qytetarët shprehen se kjo situatë përsëritet në çdo verë si dhe gjatë festave të fund vitit. Të pakënaqur me shërbimin që ofrohet nga vendi i tyre, ata tregojnë haptazi dobësi dhe kurseci nuk do donin të vinin përsëri për të provuar të njëjtën gjë. Qyteti i Durrësit dhe ai i Shantollit në Kinë kanë vendosur sot thellimin e marrëdhënieve me qëllim nxitjen e mëtejshme të shkëmbimeve dhe bashkëpunimit dypalësh. Kryebashkiaku i Durrësit Van Gjush Dako dhe homologu i tij nga Shantou, Zheng Renhao, kanë firmosur edhe memorandumin përkatës, i cili parashikon promovimin e shkëmbimeve reciproke në fushën e ekonomisë, tregtisë, shkencës dhe teknologjisë, arsimit, kulturës, shëndetësisë, turizmit e të tjerë. Kryebashkiaku i Shantollit në këtë vizitë të tij në Durrës shoqërohej edhe nga zyrtarë të tjerë lokal, si edhe nga një grup përfaqësuesish të komunitetit të biznesit të zonës. Në këtë takim e pranishme ishte edhe ambasadori e Kinës në vendin tonë, Jiang Yu. Durrësi dhe Shantou kanë disa elemente përbashkët, pasi janë që të dy qytete bregdetare. Ndërkohë Shantou është shpallur edhe zonë veçantë ekonomike, e në këtë drejtim mund t'i ofrojë Durrësit eksperiencën e vet të zhvillimit. Kryebashkiaku Dako në prezantimin që i ka bërë potencialeve të qytetit është ndalur veçanërisht në sektorin ekonomik, ku ka përshkruar rolin e rëndësishëm të portit në ekonominë e të gjithë vendit. Ndërkohë, Dako ka folur edhe mbi turizmin, duke theksuar se zhvillimi i mëtejshëm i tij është një nga prioritetet e së ardhmes. Nga ana e tij, kryetari i bashkisë së Shantout ka treguar interes për mundësinë konkrete që ofron Durrësi për nxitjen e investimeve kineze dhe sektorët ku mund të zhvillohen këto investime. Memorandumi i bashkëpunimit që u nënshkrua sot është i dyti që Durrësi lidh me qytetet kineze. Vetëm sot, në portin e Durrësit kanë ardhur më shumë se 3200 udhëtar, ndërkohë që dje traketet sohen afro 3000 të tillë. Në total, gjatë këtyre dy ditëve të fundit, nga Italia kanë hyrë në Durrës edhe më shumë se 1600 automjete të llojeve të ndryshme. Numri i tragedive që janë ankuruar në Durrës nuk ka qenë i madh. Gjatë këtyre ditëve janë ankuruar 6 tragede.
Por, ajo që vjetre është se kompanit e lundrimit për të sjellë sa më shumë udhëtar në Durrës, në një kohë sa më të shpejt, kanë futur në lundrim tragete me kapacitet të madh mbajtës, me më shumë se 1500 udhëtar secili. Sot, pavarësisht se në port erdhën 4 tragete, dy prej tyre transportonin më shumë se 2100 udhëtar. Sipas të dhënave që ofron autoriteti portuali Durrësit, duke pasur parasysh dhe informacionet që vijnë nga agjencitë detare, kjo fundjavë pritet të jetë dhe fundi i fluksit në ardhje të udhëtarëve. Gjatë javës së ardhshme, gjendja pritet të kthehet në kufit e normalitetit, ndërkohë që java e fundit e gushtit do të shënojë dhe fluksin e rradhës por tashmë në ikje. Pran autoritetit portual, mësohet se operatorët portual kanë marrë masa që përpunimi i pasagjerëve të kryhet shpejt dhe pa pengesa për ta. Ndërkohë, të njëjtat masa do të aplikohen edhe gjatë largimit të emigrantëve në drejtim të vendeve të tyre të punës. Partia Demokratike ka denoncuar sot çmimin e lartë të karburanteve, çmim ky që vjen si pasojë drejt për drejt e taksave të larta dhe kontrabandës që zhvillohet. Mateo Spaho, koordinatori për çështjet ekonomike në Partinë Demokratike, ka deklaruar sot nga Selia Blu se çmimi të lartë të naftës i është shtuar dhe kontrabanda masive e migjve të kryeministrit, që kanë përfituar deri në 100 milion dollar, para këto që kanë përfunduar në xhepat e qeveritarëve të korruptuar dhe jo në rrugë, shkolla, kopshte, rritje pagesash e pensionesh. Njëkohësisht, ai ka bërë të ditur vullnetin e Partisë Demokratike për të ulur çmimin e naftës, duke hequr taksat që i ka vënë kryeministri Edi Rama. Qytetarëve shqiptar po kushton çdo ditë më shumë çmimi i rritur i karburantit. Një darë financiare që sjell rënim dhe varfëri. Çmimi i naftës sot duhet të ishte të paktën 240-250 lekë me lirë, nëse nuk do të ishte taksa Rama. Çmimi i lartë i karburantit në rajone më gjerë ka sjell për shqiptarët kosto të tjera shtes në çdo aspekt dhe fush të jetës që ka lidhje me transportin dhe prodhimin që lidhet me naftën. Qytetarët tanë sot paguajnë naftën afërsisht sa finlandezët, suedezët dhe danezët. Kur dihet se të ardhurat tona janë disa herë ose deri në 5 herë më të ulta se në këto vende. Ndërsa çdo ditë dëgjojmë lajme për uljen e çmimit naftës në tregjet ndërkombëtare, në Shqipëri ka vetëm rritje dhe raste kur çmimi shkon deri në 1900 lekë të vjetra për litër. Kjo skemë rënuese financiare për xhepat dhe familjet shqiptare mbahet me forcë nga qeveria Edi Ramës përmes taksave dhe favorizimit të klientelës. Çmimi i lartë i naftës është shtuar edhe nga kontrabanda masive e miqve të kryeministrit që kanë përfituar deri në 100 milion dollar. Para këto, që kanë përfunduar në xhepat e qeveritarëve të korruptuar dhe jo në rrugë, jo në shkolla, jo kopshte, jo rritje pagash, jo rritje të pensioneve. Ulje çmimit naftës dhe zhdukja e kontrabandës dhe evazionit është pjesë e platformës së Partisë Demokratike për shpëtimin e ekonomisë së vendit. Partia Demokratike është vendosur ta ulë çmimin e naftës duke hequr më një herë taksën Rama 240 lekë për litër, sa po shqiptarët në besojnë drejtimin e vendit. Tonelada mbeturina është digjen çdo ditë në qafë buall të hedhura nga bashkia e Bulqizës. Ato ndodhen rreth 100 metra nga rruga nacionale dhe tymi që ata çlirojnë përgjatë 24 orëve pengon drejtuesit e mjeteve, në veçanti ato që transportojnë minatorët për në galeritë e Kromit, duke u bërë shkak për aksidente të mundshme automobilistike. Madje përveç ndotjes së mjedisit, ky tym mbeturinash organike çliron edhe lëndë kancerogjene për mushkëritë e minatorëve, të cilët çdo mëngjes u tojnë galerive të Kromit. Me thonë të drezot nga metër, e shef me zëtë shef, këtë këtë ty me thethë po për shqiptarë, haj me detë për ne, se ku të shkrim në mqesët sanatriumi. Lusë se minator delin nga vijera me pjurë dhe shqipe, të ja, të regon vetë. Ku janë këta bashkijës, në bashkijës? Se di ose ko bashkijë e ko të virje në këti që hiqëm. Se herë të vish, ditë për ditë, gjdo ditë e ke kështo. Me toneleta, me betonina që i thethë po për shqiptarë, këtë karbon. Po kemi në asë shef. Dit për ditë që të punëm. Po, thëthim tymin e mbeturinëve. Po, punë është punë, po, këto si kemi
për detyrë me pakun bati e lanë fillë, jo kështu, me degje. Nuk jemi detyru të thithim në timnat e mbeturina dhe këto, po kalem për dit në mytit timi këto. Minatorët kërkojnë nga bashkia Bulqizë dhe instancat përkatëse shtetërore të marrin masa urgjente për eliminimin e ndotjes së mjedisit nga mbeturinat. Pas pezullimit të lejeve të ndërtimeve në të gjithë vendin nga Këshilli Kombëtar i Territorit pak kohë më parë, tashmë qeveria përmes një vendimi lejon ndërtimet në 14 nga 61 bashki. Këto njësi vendore mund të japin leje vetëm për objekte deri në 5 kate. Bashkia Elbasanit është lënë jashtë kësaj liste dhe nuk do të ketë dhënje leje. Ky vendim është pasqyruar në fletoren zyrtare. Kështu, sipas këtij vendimi, 12 bashki, përkatësisht Tirana, Durrësi, Shkodra, Korça, Fieri, Kamza, Vora, Himara, Berati, Lushnja, Mamurasi, Rogozhina, Fushkruja dhe Kruja do të kenë mundësi që të japin leje ndërtimi për objekte deri në 5 kate. Këto leje do të jepen direkt nga këshillat e territoreve që ndodhen në bashkitë përkatëse. Ky liberalizim do t'i jap një frymëmarrje dhe zhvillim ekonomik këtyre bashkive. Në këtë listë fatkeqësisht mungojnë dy nga bashkitë më të mëdha të vendit, që janë Elbasani dhe Vlora, të cilat janë të lidhura mjaft me biznesin e ndërtimit. Për objektet që janë 6 kate ose më shumë, njësitë vendore nuk mund të japin leje ndërtimi pasi në këtë rast lejen e jep vetëm Këshilli Kombëtar i Territorit. Vendimi përjashton ndërtimet në zonat bregdetare, ato me rëndësi kombëtare apo që janë pjesë e trashëgimisë kulturore e historike. Po ashtu nga këto ndryshime përfitojnë ata që do të kërkojnë leje të posaçme për banesa individuale, me sipërfaqe ndërtimi deri në 250 metra katror, si dhe shtesa në banesat ekzistuese. Ka shumë kohë që në rulishtet dhe në rrugët e qytetit të Elbasanit qytetarët përballen çdo ditë me qendë rrugash, grupe ose vecë-vecë ata po kthehen në shqetësim serioz. Qendë rrugash të lëshuar nga familjet ose që vijnë nga fshatrat përreth janë të pavaksinuar dhe rrezikojnë shëndetin e qytetarëve. Burime nga Bashkia Elbasanit thonë se është gati projekti për kapjen dhe grumbullimin e qenëve rrugash në vende të përcaktuara. Ky aksion do të fillojë këtë ditë. Qytetarët shprehen se kanë tepër frikë teksa ndeshën përballë qenëve rrugash. Ata janë të pavaksinuar dhe një kafshim i tyre mund t'ju shkaktojë probleme me shëndetin. Çfarë mendoni për këtë qenë rrugash? Të grumbullohen thash në një qendër vet. A janë të rrezikshëm për qytetarët? Shumë të rrezikshëm. Ku si janë të smur apo jo? Pa pikërisht e. Se janë pa pavaksinuar. Ne shumë po janë qenë. Po janë, janë si shumë. Ti ke frikë qenë? Ti ka mori si si ka frikë. Dikshim qenë. Po, po. Janë edhe të sëmur, apo e marë të sëmur. Po, si tërsa ta gjëzdisin rrugë, rrugë janë. Po, qa duhet të bërë? Po, qa duhet të bërë? Duhet të hegjur, eliminu. Për ju qenë të rrugat? Shqetësimi, a zëmente. Po, pëse ti, ke frikë qenë? Po, si si kanë frikë. Kuj dijet aty, në gjithë mikrobe janë, gjithë pisluqet. Sëmundja e qenëve rrugash ka prekur pothuajse gjithë qarkun e Elbasanit. Prezenca e tyre shihet në qytetet Librasht, Prenjas, Gramsh, Çorrik dhe Belsh. Bashkitë e këtyre qyteteve mbështetur në një udhëzim nga Ministria e Mjedisit dhe ajo e Shëndetësisë nuk po i vrasin qenë rrugash, por po i grumbullojnë në vende të caktuara. Kryeministri grek Alexis Tsipras ka arritur të miratojë në parlament paketën e plotë të marrëveshjes me Bashkimin Evropian, prej së cilës Athina do të përfitojë 86 miliard euro. Por kushtet shumë të ashpra të saj kanë bërë që një pjesë e deputetëve të partisë së tij, gati 1/3 e tyre, të votojnë kundër. Kjo ka bërë që sot mediat greke të raportojnë se Tsipras mund të kërkojë deri dhe një votë besim për qeverinë e tij, gjë që mund të çojë vendin edhe në zgjedhje të parakoshme. 31 deputet të Syrizas kanë votuar kundër, ndërsa edhe 11 të tjerë po nga kjo parti kanë abstenuar. Midis atyre që nuk kanë mbështetur kryeministrin grek kanë qenë përsëri ish-ministri i financave Yannis Varoufakis, si edhe kryeparlamentarja Zoe Kostandinopulo. Marrëveshja parashikon që në këmbim të financimit prej 86 miliardë euro, Greqia do të ndërmarrë reforma të ashpra ekonomike dhe strukturore. Pikërisht, kundër këtyre reformave ka patur edhe protesta nga grupe të ndryshme njerëzish jashtë parlamentit. Megjithatë, Tsipras ka deklaruar se marrëveshja e ndihmës është zgjedhja domosdoshme për kombin, duke shtuar se më e mira për vendin është memorandumi i ndihmës brenda eurozonës.
Pjesë e grevës së përgjithshme të punëtorëve të IKEA-s në Itali janë bërë dhe ata të supermarketit të kësaj kompanie në Bari. Ata kundërshtojnë ndryshimin e kontratës kolektive të punës dhe shkurtimet e shpërblimeve shtesë që punëtorët përfitojnë. Giganti suedez i prodhimit dhe shitjes së mobilive në Itali numëron disa stabilimente, duke punësuar më shumë se 6000 persona, por vitin e kaluar me qëllim shkurtimin e shpenzimeve dhe eliminimin e humbjeve, prej afro 73 milion euro që kishte regjistruar IKEA vendosi rishikimin e shpërblimeve shtesë dhe për punëtorët. Nga plani i paraqitur nga ndërmarrja, secilit punëtor do t'i ulen përfitimet me afro 830 euro në vit. Ky plan është kundërshtuar nga punëtorët pasi ai konsiderohet i njëanshëm. Sindikata e punëtorëve ka disa muaj me radhë që negocion me drejtuesit e ndërmarrjes, por deri tani marrveshja nuk është arritur. Në këto kushte, ndërmarrja veproi duke bërë të ditur shkurtimet. Punëtorët janë hedhur në një grevë 24 orëshe duke paralajmëruar se nëse ndërmarrja nuk ndryshon qëndrim, greva do të jetë pa afat. Autoritetet kineze kanë intensifikuar hetimet për të gjetur shkaqet e dy shpërthimeve në një magazin lëndësh kimike në Tianjin. Ndërkohë, biznesi ka filluar procesin e vlerësimit të dëmeve që ka pësuar. Sa i përket dëmeve, nuk janë vetëm mallrat që gjendeshin në magazin, por edhe gjithçka tjetër në port. Kështu, kompania franceze e prodhimit të automobilëve Renault ka deklaruar se mbi 1000 automjete të saj janë djegur. Po ashtu edhe koreania Hyundai ka pësuar dëme në rreth 4000 automjete të saj. Numri i viktimave ka mbërritur në 50, ndërkohë që janë edhe 36 persona të tjerë që konsiderohen ende të zhdukur. Numri të plagosurve është në mbi 700, duke çuar në kaos të plot shërbimin shëndetësor në Tianjin. Autoritetet më të larta kineze, përfshirë këtu edhe presidentin e vendit, kanë premtuar se hetimet për shkaqjet e shpërthimit do të jenë transparente e gjithçka do t'i bëhet e ditur publikut. Por deri tani specialistët ende nuk kanë përcaktuar një arsye të saktë për dy shpërthimet, të cilat ishin aq të fuqishme, sa ndriçimi i prodhuar u kap edhe nga satelitët në hapësirë, ndërkohë që tronditja që shkaktuan u mor fillimisht për tërmet.